Nëse mendoni që fatura 110 milion euro për Francesco Becchetti në shumë shtrejt, thjesht nuk keni parë gjë akoma. Afera Kalivaçi prej nga është piknisja formale e konfliktit Rama Becchetti pritet të kushtoj shqiptarve plot 300 milion euro. Në loj prej vitit 2017 ka hyrë edhe fusha SHPK, një kompani afërt me qeverinë dhe kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Fusha dhe një kompani turke fituan koncesionin për ndërtimin e hidrocentralit të Kalivaçit të lënë përkohësisht bosh nga Becchetti. Fatura e koncesionit të ri është plot 150 milion euro, të cilat shteti shqiptar duhet i paguaj fusha SHPK para se hidrocentrali që do të ndërtohet i rikthehet institucioneve publike pas 35 vitesh. Pra në një mbledhje të thjesht aritmetike, shqiptarët nëpërmjet veprimeve arrogante të qeverisë do të duhet të paguajnë minimalisht 110 milion euro për Becchettin dhe 150 milion euro për fusha SHPK, plus disa interesa të tjera administrative për sipërmarrësinë italiane e gjykatën e arbitrazhit, të cilat rrumbullakosin borxhin për Kalivaçin në rreth 300 milion euro.